tani do të shkojmë drejt e Gjermanisë. Në fakt, na pret futbolisti i njohur Klaus Gjasula, i cili luan prej vitesh me Paderborn dhe është tani me ne në Skype. Përshëndetje, Klaus. Përshëndetje. Përshëndetje, i dashur, si e? Mirë, faleminderit, ti si e? Si po shkon situata në Gjermani dhe patjetër më trego çfarë po ndodh me futbollin? A keni nisur stërvitjet? Dihet që kanë ndryshuar shumë gjëra tani apo jo? Po, kanë ndryshuar, po i krahason tash si ka qenë jeta përpara, po tash jemi duke u qetësu situata dhe është duke bërë gjithë më mirë. Prapë rregullat do t'i mbajmë të gjithë, do t'i respektojmë. Futbolli kemi pas tash dy ndeshje e kampionatit që pushimit nga COVID-19 dhe është çik vështirë se janë ndeshje kështu pa tifozë dhe do të mbash shumë rregulla, po prap gjithsesi gëzohemi që mund të vazhdojmë futbollin. Jurgen, bashkë me Jurgenin që është vllai jot Klaus, në fakt na keni bërë shumë krenar teksa ju shohim me karrierën tuaj që po lulëzon dita ditës, por shumë pak e din si ka nisur rrugtimi juaj. Mund të na e tregosh pak? Po, un kam qenë gjithmonë nga familja jonë ose nga vlezrit që jemi lojtarit që ishi qik më pak i talentuar se Jurgeni. Edhe un kam punuar nga, po themi, shkallë për shkallë, step by step, nga poshtë deri lart, edhe me fuqi, me durim, edhe me si ta them, me punë, me përkushtim. Po, edhe tash më ka çu futbolli, më ka ndihmuar edhe Zoti, edhe fati që kam arritur deri këtu, edhe inshallah nuk është akoma fundi. Jo, e shpresojmë. Tani si ka shkuar karantina për ju? Nuk e di, a ka qenë lehtë të përballoni këtë situatë me regjimin? Sportistët dihet që duhet të keni një regjim të disiplinuar. Për ju si ka qenë? Po, ka qenë e vështirë, po regjimi në shtëpi ose në hotel ku kemi qenë në karantinë mund ta mbash mirë edhe mund të vazhdosh si ta them, të servitesh. Po, të servitesh edhe puna është vetëm nga koka, është çike vështirë se e ke je mësuar ndryshe edhe ti e di si është, po je në shtëpi vetë, se do më net në shtëpi është në rregull, po duhet të rrisë se s'bën në shtëpi, do më dal për jashtë. Kështu si jemi në njerëzit edhe prandaj është çik përmendjen ishte çik për kokën ishte vështirë. Ndërkohë për fatin e Bundesligës, çfarë thuhet Klaus? Do të vazhdojnë ndeshjet normalisht? Çfarë ndryshimesh do të keni? Po, ne tash këto dy ndeshjet i vazhduam dhe besoj që do mbarohet edhe kampionati, do luajë deri në fund. Rregullat janë të ndryshe se nuk mund të afrohesh lojtarëve të tjerë veç fushës ose jashtë fushës. Edhe në dhomë të gjveshje do të jesh i larguar dhe edhe në jetë normale pa futboll që private do të largohesh nga gjithë njerëz që i ke afër, është çik e vështirë, po prapë gjithsesi e rëndësishme është që ta vazhdojmë futbollin, që ta mbarojmë kampionatin, që inshallah për kampionatin që do na vit tash për vitin tjetër të bëhet prapë normal si ka qenë. Ne dhe ne shpresojmë që të rihapet ashtu siç ka qenë, por me sa duket do kemi disa ndryshime. Me Jurgenin hajni kokë më kokë në shtëpi, kush është futbollisti më i mirë? Jo, ne jemi këshu që njoni ja, si të them, do që tjeta i tjetri që t'i heci më mirë puna, se di si thuet ajo fjala Shqip, që gëzohemi po i hecin tjetrit puna mirë. Okej, ti beson dhe me thonë që Jurgen jesh futbolist më i mirë se ty? Ka më shumë talent, po. Ka më shumë talent. Okej, që fa ndryshon Jurgenin nga ti? Po, jemi typa ndryshe, si janë shumë motra dhe vlezër që janë nga typi ndryshur. Jo, them në futbol, flasë për futbolin. A, në futbol, me falë. Po, unë jam më shumë këshu punëtori, Geni është, ose Jurgeni është më shumë, si të them, më i fort technical. Aha, teknikisht. Teknikisht, me falë, është më mirë edhe ka pas gjithmonë shumë talent edhe ka ato forcat e veta, do më thonë teknikisht edhe syrin për lojtarin të ekipit, të shokut vetë, ka pas gjithmonë shumë të mirë edhe unë jam më shumë punëtor i luftaraki që besoj që po të lushim bashkë do ishim një duo shumë të mirë. E keni bërë ndonjë ndeshje bashkë?
Jo, akoma. Një ose dy herë kundra në lojë miqësore, po që bashkë nuk kemi luajtur akoma. Tani, Klaus, më trego, ke menduar ndonjëherë të kthehesh në Shqipëri, të bërë ndonjë ftesë nga ndonjë skuadër në Shqipëri? Jo, një ftesë tash nuk më ka ardhur, po besoj që nuk i diet asnjëherë në jetë, nuk do të thonë jo, nuk e bosha dot, nuk e boja asnjëherë. Do e kishe pranuar një ftesë? Duke parë. Nuk e di, tashi me këtë momentin tashi është vështirë se është një situatë shumë e rëndësishme për karrierën tim. Dhe mas kësajt besoj kontratës që du mbi tashi nuk i dihet asnjëherë. Tani më trego pak për karantinën tënde, nuk besoj se ke kaluar vetëm, apo jo? Jo, me familjen, për ne kemi qenë edhe me ekipin e hotel, do më tonë gjithë me dhoma veç, edhe kur mund të shkoshim prapë në shtëpi, isha me familjen normalisht, po prapë gjithësi gjithë ditën në shtëpi me familjen edhe është e bukur, po edhe do vinë ditët që bëhet i qikë vështirë. Për shembull, çfarë keni zbuluar? Çfarë nuk do më të jetosh? Jo, është vetëm ne e dim po je në punë, është je jashtë, je në shtëpi edhe është gjitha në rregull, po je 24 orë me njerëz të shtëpisë gjithë ditën, çdo ditë. Është e vështirë. Po, është e vështirë, është ndryshe. Tani, kushtet të shtëpisë ke të përgatitura për stërvitje apo jo? Po, normalisht tashi me karantinën edhe nga klubi jon mund të morëm ca gjëra stëvitje me veten e shtëpia dhe për të majtë veten në formë. E kuptoj. Mirë Klaus, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje, të uroj sukses edhe ty dhe Jurgenit në karrierën tuaj dhe vazhdoni të bëni krenar veten tuaj, familja dhe pa tjetër të gjithë shqiptarët që ju ndjekin. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe për ty. Ishte kënaqësi, miru pafshim. Edhe për mua, miru pafshim. Do të shkojmë në pak më të publicitet që jemi pas pak.